të dëgjuam zhurmë, Klajdi qa bere, se jemi komqim për balë të kati e dytë, dole në balkon bashkë me nipin dhe pam atë të gjakosu që po dilti nga dera e balkon, nga brenda shpisë dhe në balkon, a i duke e goditur, vazhdoj e shkreta u hodhë nga kati e dytë, zbriti poshtë, a i vazhdoj unë i bërtita, o Klajdi qfarë bënë, se jemi komqim, jemi rritë, janë një familje shumë e mirë, Da quni, as problematika, as alkohol, as droga, as cigare, spinë, shumë djali mirë, edhe ajo si familie, si grua këtu, se jemi rritur, kemi 30 vjetë këtu, shumë njerës të mirë. Edhe ajo hodhë nga balkoni e shkreta, për t'i shpëtuar qa më bere, aji e ndoj që i doli prape, la aty, se hodhë nga kati i dytë, dhe pastaj aji doli jashtë, filloj t'a qëllon dhe prapë aty, i bërtita prapë, zbrita poshtë dhe në atë kohë e la, i thosh, lere, qa bënë? Edhe më dëgjoj, më pa kështu në sy dhe më dëgjoj dhe hodhi thikën poshtë, thash lare mos, duke i përshtit fort. Ndihmën e parë e mjekësore që çuan në erdhi familjar të tij, nuk e di kush i lajmëroi dhëndrin, kunati i tij me një fjalë, erdhi ai e kapëm aty me një dy gra këtu të lagjes, e hipëm në makinë dhe e mori e çoi për në spital. Kaq. Pastaj erdhi policia këtu. Kanë qenë familje për problematike? Jo, as debate, ne s'kemi dëgjuar asgjë, kemi 30 vjetë këtu, a i shumë djali mirë, ajo prapë shumë zonjë mirë i ka rritë me mundime ata fëmi, se burri i ka vdekë shpejt, janë shumë njerëz dhe mirë, familje shumë e mirë dhe, na, jemi të rënditur, nuk e di se si mund të jenë problemet të tyre familjare, po, një gjë e jashtëzakonshme për atë djalë, se shumë djali mirë.